Mirë mbrëma të ndërruar të shikues, ja ku takuam sërish në emisionin Këndëve Shtrim këtu në Radiovizion Adrianet. Unë sot jam me kryetarin e Ballit Kombëtar Demokrat, zotin Artur Roshi. Zotin Roshi, mirë se jeni në emisionin Këndëve Shtrim. E vlerësoj ftesën. Faleminderit. Para pak ditësh keni zhvilluar një truesë të partive të vogla pikërisht për reformën zgjedhore. Çfarë u konkludua nga ajo truesë? Kjo ishte një truesë pak a shumë në planin partive jo parlamentare. Është një shqetësim i hershëm në famërë gjithë klasë politike, por kryesisht të jo parlamentarëve për shkak të diskriminimit, si thuash, që bëjnë partitë më të fuqishme që janë në tregun politik, jo për shkak të tregut, po për shkak të derivimit të pushtetit mas viteve 90. Edhe në këtë kontekst ne kërkojmë thjesht votën e lirë të qytetarëve shqiptar, adresimin e saktë të saj, dhe me disa kondicione që të përfshihen një herë për gjithmonë në kodin zgjedhor, dhe të mos bëjmë kod zgjedhor sa herë që bëjmë zgjedhje. Pra, shtyllat e kësaj tryeze janë çështjet e kodit zgjedhor, duke filluar me atë që të drejtohemi vlerave, dhe jo parave që nuk ju dihet origjina, pra për të konkuruar në një treg politik të qartë edhe për të patur një produkt politik sipas vullnetit qytetare. Ideja është që ne duhet kemi një që të kemi një kod zgjedhor në përputhje me vullnetin e qytetarëve. Propozimet janë gati të gatshme edhe nga tryezat e shkuara, por e ripërsëritur ose e sjell në kontekstin kohor, në situatën e sotshme, çfarë ka të rëjë, domethënë, janë pa një prag elektoral të poshtëm, që do të thotë që një parti politike mund të marrë një deputet ose mund të marrë dy deputet ose mund të marrë tre ose katër e kështu me radhë. Kur ka prag do të thotë që mund të marrë o 3 o 0. Po për 10 vota mund të humbasi tre deputet. Pra nuk është e drejtë që partitë politike për 10 vota apo për 20 vota të humbasin, të marrin o 3 deputet o asnjë. Ideja është që të jetë një treg i lirë mbi këtë bazë, pra mbi këtë princip. Financimi i tyre prap është shumë i rëndësishëm, ka të bëjë me atë që sa të jetë numri i votave, aq duhet të jetë edhe financimi i tyre. Pra besimi i qytetarëve shqiptar adresohet te kushdo parti, dhe në atë masë që adresohet, po ajo të jetë edhe masa e financimit nga buxheti i shtetit, pra sepse qytetarët janë taksapagusit që furnizojnë në një mënyrë buxhetin e shtetit, edhe pluripartitizmin në Shqipëri. Ajo që unë diskutova si Ballë Kombëtar Demokrat është stimulimi i pluripartitizmit në parlamentin shqiptar, sepse demokracia jonë ndodhet në një ngërç, në fakt, ka një bipolaritet artificial, jo që i ka ardhur në mënyrë të natyrshme, sepse në qoftë se do të vinë në mënyrë të natyrshme, si në gjitha vendet e perëndimit, por së fundi ne pamë Gjermaninë që sërish kishte një 4 apo 5 parti, të cilat kishin një shumë të konsiderueshme votash, edhe do të duhen për të bërë si Gjermania apo si vendet e tjera, do të duhen 70 apo 80 vite, pra për ta rakorduar tregu fuqinë politike. Dhe jo si deri tani që e kanë dy parti politike, të derivuar nga Partia e Punës së Dieshme para viteve 90. Pra ishte e parti ftuar edhe LSI-ja, por nuk e pamë të ishte prezant. Shprehu dakordsinë që do të vinte, ndoshta në tryezën e radhës do të jetë. Argumentet, arsyetimi, domethënë, për po absolutisht, të bashkëpunuar, domethënë. Kishte një arsyetim për mos qenin në moment, po unë nuk ka çdo kush me fjalë, besoj që nuk ka arsye për të mos ju bashkangjitur kësaj tryeze, sepse gjërat janë thelbësore. Në qoftë se ne duam të shmangemi o të largohemi njëherë për gjithmonë nga sistemi i skaluarës, duhet ngrejmë një sistem votash dhe mbi të një sistem vlerash të individëve në tregun politik. Kështu që unë them se ka ardhur koha që ka një pashmangshmëri kjo nga të gjithë aktorët politik, në logjikën time gjithmonë. Pastaj gjykimet e tyre do t'i shohim ngadalë. Po unë them që zorë se ato do të i përballojnë shmangshmërisë parimit që ne ngrejmë atje. Tjetër gjë atje është votimi elektronik, biometrik, numërimi elektronik,
listat e hapura të theksuar nga Zoti Basha, domethënë. Listat e hapura. Po, po Zoti Basha i ka marrë që herës tjetër në tryezat që kemi bërë që nga para zgjedhjeve të fundit parlamentare, edhe ka qenë parim dakord për to. Problemi është që ka devijim nga Zoti Basha qendrimet më parashme? Jo, nuk është se të paktën me ato që ka shprehur publikisht, por ajo që unë e ftoj është që të qëndroj ke institucioni liris, ke vota e lirë dhe jo të iluzioni saj, duke bërë kalkulime se ku fiton Partia Demokratike, ku fiton e djatha dhe ku fiton e majta. Unë them që ka arritur momenti për të vënë një sistem referimi të drejtë, edhe vetëm thjesht është psikologjike ndryshimi i sistemit të referimit. Ne duhet kemi sistem referimi votën e lirë. Deri sot kemi patur votën e deformuar. Kështu që ky ndryshim i sistemit të referimit duhet vi për të patur një të ardhme bazuar mbi votën e lirë, produktin politik, pastaj mëtej konkurencën në planin ekonomik, edhe në fund fare e ardhmja e vendit dhe prosperiteti i vendit. Unë them që kodi zgjedhor e ka shtangësuar edhe ekonominë e vendit. Natyrisht mund lindi pyetja si. Si lidhet vota e lirë me shtangësinë? Janë krijuar monopolet ekonomike, oligopolet? Besoj që të gjithë jemi dakord që janë krijuar. Këto nuk erdhen rastisht. Këto erdhen për shkak të kodit? Absolutisht, këto erdhen për shkak të politikës. Pra oligopolet në politikë, pra ky bipolaritet artificial në politikë që ka krijuar Partia Demokratike dhe Partia Socialiste, jep këtë reflektim të oligopoleve në ekonomi. Dhe ato flirtojnë pastaj me çdo qeveri që vjen në pushtet. Kështu që vota e lirë ç'bën? Heq establishmentin politik, pra rrëzon, si thua, këtë piramidë të ngritur nga dy forca politike dhe që kontrollon çdo qelizë politike të vendit, dhe prishja e këtyre oligopole politike sigurisht rrëzon edhe oligopolet dhe monopolet ekonomike. Mund të thot dikush tjetër që çfarë keqe kanë monopolet? Ato kanë jo vetëm se kontrollojnë tregun, por ato shtangësojnë energjitë e gjithë biznesmenëve për të bërë biznes, u heqin atyre ambicien për ta bërë këtë, u heqin atyre lartë pamësinë për të ardhmen e biznesit, bllokojnë në investime, por në të gjitha. Absolutisht, nëse kontrollohet tregu, dje kontrollohet tregu në emër të shtetit, sot kontrollohet tregu në emër të oligopoleve. Atëherë ku jemi? Jemi në një farë mënyrë vend numëro. Pra nuk kemi bërë asnjë gjë në këto 27 vite. Se ajo që duhet qytetarëve shqiptarë është rritja e nivelit mirëqenies tyre, të familjeve tyre. Ajo që na duhet ne për fëmijët tanë nesër është kjo, krijimi i stabiliteti ekonomik të vendit. Dhe përderisa ne mundohemi që të bëjmë çdo gjë me të deformuar, duke u nisur nga politika, duke bërë jemi të bindur që gënjejmë, por e bëjmë këtë me vullnet për një përfitim momenti. Besoj që pjesa politika ose filozofia që unë përfaqësoj konservatore moderne europiane është kjo që njeriu nuk duhet ta shohë kënaqësinë tek gjërat, duhet ta shohim kënaqësinë për te gjërave shtazarake në një farë mënyrë, dhe duhet të ngrihemi në nivelet e ndjenjes së krenarisë për të patur një krenari për gjurmën që do të lëmë në të nesërmen e vendit për fëmijët tanë si krijesa jonë me shenjtë. Kështu që besoj se kjo dakordsi duhet të jetë për gjithë politikën. Balli Kombëtar Demokrat, për çfarë lloj sistemi është nëse do diskutohen sistemet zgjedhore, më thonë? Propozimi im ka qenë ky që ne jemi duke vlerësuar demokracinë e drejtë për drejtë, do të thotë pjesëmarrje drejtë për drejtë e qytetarëve në demokraci, pra zot në një farë mënyrë duhet të jetë populli, duhet të jenë njerëzit, qytetarët, dhe jo politika. Këtu sot është krejtë ndryshme. Këtu zot janë kryetarët e partive, është politika dhe jo qytetari. Pra për çmohet vota e qytetarit, vlerësohet ai sa mbaron si thua koha zgjedhore dhe pastaj përçmohet. Dhe përçmohet denigrohet qytetari në mënyrë kështu fare edhe të ulta, pastaj vulgare. Balli Kombëtar Demokrat në këtë tryezë propozoi që ne të kemi një sistem
majoritar në 100 zona dhe sigurisht të kemi edhe proporcional kombëtar në 40 apo 60 zona të tjera. Do të thotë që të kemi një shpërndarje harmonike të gjithë vullnetit të qytetarëve. Pra, atë që mund të deformohet nëpërmjet sistemit majoritar, mund të harmonizohet me këtë vullneti i qytetarëve me këtë sistemin proporcional. Sigurisht në kod, sepse ne kemi patur në një farë mënyrë këtë sistem, por në kod mund të vendosen ato modalitete që të mos përsëritet për shembull ardhja e fortëve, konkurimi i tyre etj. Etj. Megjithë që ardhja e fortëve edhe e krimit në parlamentin politik, pra që ishin përcaktues determinues, erdhi në kohën kur vetë kryetarët e partive, pra me këtë sistem që ne kemi sot. Edhe unë them që ne duhet të drejtohemi forcës së votës, forcës së moralit, sepse nuk garon dot para qytetarit, nëse vota është e lirë dhe nëse si afrohesh i afrohesh njeriu që ka kredibilitet për para qytetarit. Sado që para të kesh dhe të hedhësh në parat, nëse nuk kontrollohet sistemi i zgjedhjeve, nuk ka vlerë. Demotivohen për të hedhur dhe për të bler votat. Pra ne nuk mund të paragjykojmë lirinë e qytetarit. Sepse ka qenë shumë e thjeshtë, sot për shembull në çdo zonë ka qenë kontrolluar nga padronët e votave të dy palëve. Pra që do thotë çdo kuti dihet ka 200 vota, po marrim një lagje të caktuar. Në këtë 200 votë dihet që kaq votojnë majtas, kaq votojnë djathas. Dhe këtu pasaj pra dihet pak a shumë rezultati. Dhe këtë kontrollojnë ata. Kontrollojnë rezultatin mas hapjes kutive. Në qovë se ne bëjmë sistem elektronik biometrik, do të identifikimin, së pari dhe pasaj votimin, atëre një vot në 3 milion vota, nuk mund ta gjejnë dot. Atëre këta njerëz demotivohen. Dhe unë them që çdo qytetar, kur e din që është i lirë dhe vota e ti nuk vëzhgohet, atëre atje a i fletë me subkoshiencën e vetë, pra me lirinë e ti të plot, edhe njeriu në lirinë të ti të plot, përputh subkoshiencën me atë ndjenjën e qenit lirë, pra me atë që a i kërkon realisht dhe me atë që a i vlerëson realisht, pra shkojmë përputhet me moralin një farë mënyre, vota e qytetarit. Ajo që u vure tek Tryeza, ndryshe nga Tryezat e mëparshme, ishte dhe prezenca e zotit Kokdhima dhe zotit Ngjela. Çfarë këndvështrime solli me ta, me zotin Tryezën? Kishte përqasje. Kishte përplasje, domethënë për. Absolutisht, ishte zoti Duka, zoti Milo, të gjithë kishim një përqasje me vet. Dhe sigurisht u shpreh mosbesimi që partitë e mëdha e duan këtë qasje të vërtet, sepse kjo është një qasje e vërtet, ne duhet t'i afrohemi të vërtetës dhe këtë pak a shumë ka si qëllim kjo tryezë. Mirë po unë them që tryeza opinionit publik dhe opinionin ndërkombëtar do t'i detyroj dy partitë e mëdha politike të ketë një qasje drejt këtyre gjërave që ne ngrejmë. Dhe them që e djatha në fakt i zgjidh gjërat me nëpërmjet lirisë së votës edhe lirisë mendimit. Kjo sfida që ajo i bën të majtës. Dhe them që është një interes të Partisë Demokratike, si qendër e djathtë, që të ketë një qasje rreth kësaj tryeze dhe pse jo të marri atë, si thua, të japi mbështetjen kësaj tryeze dhe ta realizoj atë mbështetje në masën 100% të saj. Jo të japi mbështetjen thjesht publike, për të ngritur aksionet për ballë Partisë Socialiste dhe pasaj ta devijoj atë në një marveshje që mund të bëjmë me zotin Rama që intereson thjesht Partisë Demokratike, por që kam bindjen që çdo lloj marveshje që mund të bëj jashtë kufive të lirisë votës, Partia Demokratike do të jetë e humbur. Qytetarët shqiptar tashmë janë kthjelluar. Duke qëndruar këtu, kush janë raportet aktuale me zotin Basha? Institucionale, të jemi sinqert, ka një lloj pasiviteti në një farë mënyre nga dy palët për shkak të zgjedhjeve që shkuan, për shkak të mosqenies time në listën e sigurisë për qenë në parlamentin shqiptar, sepse unë gjykoja që ballët kombëtar demokrat
me merit i takon dhe një vënd në parlament. Me gjitha të, kjo është një gjë e shkuar edhe sigurisht ne duhet gjejmë pikat e bashkimit, sërish, si që kundër janë platformat, është qështja parimor ato që duhet në bashkojnë edhe në kam bashkuar në fakt në këndë vështrimin tim. Edhe janë krejt institucionale dhe krejt korrekte, do thosha unë nuk ngatërohem në punët e të tjerëve në një farë mënyrë, në punët e brendshme të Partisë Demokratike, por flas gjithmonë për atë pjesë që i takon ballet kombëtar demokrat, edhe çfarë qëndrimi ka Partia Demokratike për të bashkëpunuar më shumë me ballet kombëtar demokrat. Ka qenë koherent qëndrimi i tij, domethënë i kanë mbajtur? Jo tërësisht, jo tërësisht, sepse Partia Demokratike ka atë maninë kërkon të bëj një parti çadër, si që kundër është përë Zoti Basha, të shumë grupeve të interes, ose target grupeve që janë ishë për njekur politik, ishë për narët, e ishë komunistët e tjerë, sepse në Partitë Demokratike, një farë mjëre pjesën kryesore e zënë ishë komunistët liberal, dhe kjo është krejtë normale për një parti qëndrës së djathë. Por këtë gjë, Partitë Demokratike duhet tjetë e vërtet në këtë gjë që thotë, pra ne sot para shqiptarve duhet t'i afrojemi të vërtetës. Shqiptarë tashmë kanë jo vetëm intuitën, por kanë edhe atë kulturën politike që dinë të dallojnë ç'është e vërteta nga stimulimi i saj. Kështu që them kur thotë Zoti Basha që përfaqëson ishte për ndjekurit dhe ishte për narët, kjo, nëse e shohim të shkuarën e Partisë Demokratike, nuk ka sens fare, sepse asnjëherë nuk i ka përfaqësuar. Mund të jetë dakord për të realizuar për marrjen e ishpërndarë, por nuk e ka prioritet që ka Balli Kombëtar Demokrat. Mund të jetë dakord për integrimin e ishpërndjekurve politik, por nuk e ka prioritet që ka Balli Kombëtar Demokrat. Aq më tepër që emocionalisht këto dy shtresa lidhen absolutisht me figurën e Mitat Frashrit. Pse janë dënuar këto dy shtresa? Pse janë nga sistemi diktatorial? Pra çdo ishpërndjekur është dënuar edhe ka qenë apo s'ka qenë Ballis, ka qenë apo s'ka qenë mbas Mitat Frashit, është dënuar për shkak sepse regjimi e ka menduar si një njeri potencial për t'u bashkangjitur sistemi demokratik që do të ndërtonte Mitat Frashin nëse Mitat Frashi do të kishte mundur ta ngrente. Kështu që nuk është krejt pa shkak. Nëse ndonjëri për shkak të denaturimeve të tij personale, për shkak të interesave të momentit, ka nipin polic apo besën mësuse dhe thot jam ke Partia Demokratike pa se mund të ketë bërë një 20 vjet burg, kjo është çështje personale e tij, po un kam kurajon t'i them që nuk është në dinjitetin e tij të thotë që nuk jam dënuar dhe nuk e kam bërë burgun për shkak të ideve të Mitat Frashit. Kjo është si një që bëjnë dy, kush i mbante, i mbarte idet antikomuniste ka qenë Mitat Frashi, ideator i ideve të para politike në Shqipëri, ideve të para demokratike në Shqipëri, institucionalizimi tyre ka qenë Mitat Frashi dhe gjithë njerëzit që kanë patur qasje rreth këtyre ideve janë dënuar nga sistemi diktatorial. Kjo është fare e thjeshtë. Kështu që atëre qasjen emocionale këta njerëz e kanë me Ballin Kombëtar Demokrat. Nëse marrim ishpronarët, e njëjta gjë me ishpronarët, një target group që mendoi se do të përkani regjimin e Mitat Demokratik Mitat Frashi, në qovë se a i do ta ngrende. Marim Partitë Demokratike në vitet që kanë shkuar. Vitet që kanë shkuar, ka bërë një liqë për këthimin e pronës. Një liqë për 7501-shi, për ndarjen e pronës, si pas ligjit 7501 të atyre që i posedonin dyqanet, pronat. Pra është një liqë, një farë mënyre një reformë që nuk u shkon për 7, edhe një ligj tjetër për legalizimit. Atëherë, me këto ligje, ka bërë tre ligje, me kë është nga këto? Është për kthimin e pronës, për marrjen e saj, ndash në bazë ligjit 7501, apo për marrje e saj në bazë të... është konfuzë, në vëmë. Po, totalisht. Kështu që, pra, jo, nuk është konfuzë, ajo ka përdorë thjesht për të marrë votat e tyre, edhe sigurisht për të përdorë në funksion. Por këto gjëra, unë them që ka një momenti që është bërë çfarë është bërë, dhe duhet largohemi nga këto gjëra, nuk ka ndonjë gjë. Le të thot për shkakun se çfarë ndryshon që nga ajo që thot Zoti Rama që gjithë demokratët me që Zoti Rama i ra numri 2 në fletën e votimit, edhe ai e krahasonte ose e përdorte me simbolin e dy gishtave, pra dy gishtat mund të votojnë
Po, a mund të votojnë demokratët? Po, jo, absolutisht jo. Atëherë, a mund të votojnë ish për ndjekurit e vetëdijshëm? Jo ata që nga e keqja në famë për të ekzistuar, edhe kanë denaturuar natyrat e tyre në famë mënyrë. Pra digniteti i tyre nuk është në shkallën e dur, sepse digniteti i njeriu zhvillohet në liri, sipas Kantit. Se ne nuk jemi më të mençur, më të ditur se ata që kanë qenë filozofë të këtyre ideve. Kështu që përderisa ato nuk zhvillohen në liri, digniteti njerëzor nuk ka liri këtu, atëherë s'ka se si të zhvillohen. Në këtë kontekst, në kontekstin e ekzistencës së tyre jetësore, ata kanë pranuar më mirë një dinjitet më të dobët, por sigurisht më komfort për të jetuar në hijen e Partisë Demokratike. Pra këta janë ish për ndjekurit dhe ish për në hijen e Partisë Demokratike. Unë them që vendi i tyre nuk është atje, vendi i tyre është tek Ballë Kombëtare Demokrat, vendi i tyre është tek vetja e tyre në fund fundit. Pra ku ata qëndrojnë lirshëm edhe në mënyrë të natyrshme. Tjetër gjë, mund të thotë se edhe qeveria, edhe kryeministri është simbol i unitetit social të qytetarëve. Pra i gjithë target grupeve, sepse në fund fundit është për çdo shqiptar, për çdo target grupi shqiptar, sepse në fund fundit është kryeministri përfaqësuesi i tyre. Po kjo nuk do të thotë se ai ka prioritet ose në mënyrë natyrale përfaqëson të gjitha target grupet, të djatha dhe të majta. Kështu që kështu dhe Partia Demokratike duhet të jetë më qartë në target grupet që përfaqëson. Pra, duhet të jemi jo thjesht të natyrshëm, jo thjesht të natyrshëm, por duhet të jemi edhe të vërtetë. Sepse nuk besoj që e pavërteta mund të zërë më vend. Edhe ky ka qenë rezultati i humbjes së votave. Se Partia Demokratike nuk është e vërtet me qytetarët. Si mund t'i marri këto vota? Këto vota mund t'i marri në aliancë me Ballën Kombëtare Demokrat. Po nuk janë të saj. Pra këtë duhet ta themi hapur, nuk janë votat e saj. Këto vota në mënyrë të padrejtë deri më sot, për shkak të fuqisë pushtetit, për shkak të se psiqika njerëzore ka një varësi ndaj fuqisë. Shkak të kodit elektoral do. Po të kodit dhe gjitha gjëra, sepse ai ka poseduar fuqin, kur posedon fuqin, ka ndërtuar kodin dhe ka devijuar në një farë mënyrë edhe në mënyrë epërore psiqikën e qytetarëve, të gjithë qytetarëve shqiptarë të atyre që të paktën janë katër ciprish djathas. Edhe Partia Demokratike lindi si një front anti-regjim, në një farë mënyrë, jo shumë antikomunist, sa anti-regjim diktatorial, prandaj ka aty brenda ka ish komunist, liberal, edhe që kanë qenë kundër regjimit. Por nuk do të thotë se të gjithë ishin antikomunist. Ata që ishin antikomunist pastaj u futën ke partitë tradicionale. Partia Demokratike posedoi një fuqi pushtetit të madh dhe në një farë mënyrë i nxorën hije këto partitë tradicionale, por tani e shikon që ka ardhur tek ka dëmtuar veten e saj. Pra, duke mos ditur të bashkëpunosh, do të thotë që dëmton veten. Se edhe për bërjen e një projekti të thjesht, duhen disa bashkëpunëtorë apo jo. Njëri është arkitekt, njëri është inxhinier, kanë role të ndryshme domethënë. Po, konstruktor, tjetri është elektrik e kështu me radhë. Pra, një projekt i tërë përbohet nga gjithë këto fazat e ose si thua të projektimit, të ndryshme të projektimit, ëh? Kështu që unë them që bashkëpunimi i tyre bën një të tërë. Kështu duhet ta konceptojë Partia Demokratike bashkëpunimin me aleatët. Dhe të mos fshihet pas gishtit se unë i përfaqësoj të gjithë, unë jam Partia e Gjithë Popullit. Partia e Gjithë Popullit dështoi Enver Hoxha në vitin 90, pra regjimi i tij, dhe nuk besoj se kjo më zë vend. Kështu që në këtë kontekst jam fare i sinqert dhe them që duhet marri shumicën e atyre njerëzve që mund të marri dhe nuk mund të shtiret se i merr të gjithë, sepse vemi drejt një dështimi. Pra nuk i merr as Partia Demokratike, nuk më lë të marr asun. Si Ballë Kombëtare Demokrat, që janë vinë në mënyrë të natyrshme dhe besojnë ke unë. Kështu që dhe në të gjithën i humbasin të dy palët. I humbas edhe unë, i humbet edhe Partia Demokratike ose gjithë koalicioni. Kështu që nuk duhet kemi atë manin që megalomanin që Partia Demokratike është gjithçka. E tha, mbaroi. Jo. Partia Demokratike është një parti si gjithë të tjera në këndvështrimin e besimit. Dhe duhet të operojë me të vërtetën me lirinë e mendimit, e ka prioritet filozofisë liberale. Atëherë ju, zoti Roshi, merdhët natyrshëm tek çështja ime e fundit që kam thënë, duke rikthyer sërish tek reforma zgjedhore, a besoni që
kësaj here palët kanë vullnetin për të bërë ndryshimet e duhura në kohën e zgjedhjeve? Jam skeptik në fakt. Folur disa herë, është jo, unë jam skeptik sepse nuk mund shumë vite domethënë që flitet për të, por nuk kemi gjëra konkrete. Askush, as Partia Demokratike, as Partia Socialiste, sepse këto kanë një mendësi kanë mendësinë e pushtetit pronë, e pushtetit plaçk. Edhe nuk dëshirojnë që atë ta decentralizojnë në një farë mënyrë. Pra, ta qojnë të pluripartitizmi. Në qo se ata bëjnë ato që ne kërkojmë në tryes, pra lirin e votës të vërtet, asë një gjëtë tjetër më tepër nuk kërkojmë, dhe me këtë liri votën e shkëputemi nga e kaluara, pra vim në një decentralizim të pushtetit të tyre, ikën pushtetit bipolar, vemi një demokraci vërtet mund vemi një demokraci, por ne duhet mësohemi që me marrëveshje nuk mund të qeveriset vendi. Në këto 27 vite vendi është qeverisur vetëm nga marrëveshjet e më të fortëve. Pra, ka institucione për qeverisur vendin. Ai që është kryeministër ka institucionet e tij për ta qeverisur vendin. Ai që është shef i opozitës ka institucionin e opozitës. Pra, ne kemi institucionet kushtetuese. Dhe është gara e lirë dhe e ndershme ajo që duhet të jetë qasje të gjithëve. Pozitiv është se po diskutohet në fillim të mandatit, domethënë, nuk po lihet në fund dhe pastaj gjithmonë thuhet që s'ka kohë, domethënë. Tani po, e kanë nisur fillim, po a do bëhet ashtu siç duhet? Kjo, për hir të së vërtetës, këtu Partia Demokratike ka një merit, pra që e kërkon që në fillim të mandatit unë shpresoj që edhe ato propozimet tona të ketë propozimet veta, sepse Artur Roshi nuk propozon një gjë që intereson vetëm Ballët Kombëtar Demokrat dhe nuk i intereson gjithë të djathës dhe nuk i intereson gjithë shoqërisë shqiptare. Kjo është bindja ime dhe mbi këtë bindje unë them që duhet të ketë qasje edhe Partia Demokratike. Pra, të mos ketë sjellje në vazhdimin e shkuarës, të ketë sjellje qasje të tjera që të ndihet ndryshimi. Dhe ky ndryshim i ndaj një qasje të rejtë Partisë Demokratike edhe ndaj kodit zgjedhor dhe në gjitha platformat një famënyre që ajo shpallë para publiku në format të ndryshme ose në platformën ekonomike në tërësi të shtohet besimi drejt saj. Pra vetëm këshu mund të vi besimi se ajo është një parti vërtet e qëndrës djath, ajo është një parti që është serioze në ato që kërkon, e qëndrushme në ato që kërkon, edhe që shqiptarët pasaj të drejtojnë besimin e tyre. Pra në qofse ne jemi të dyzuar për çdo lloj veprimi, nuk kemi qasje as në një lloj sistemi, sepse bëjmë kalkulime dhe njëherë kalkulimet na duket sikur jemi të fituar, pasa herën tjetër na duket sikur nuk jemi të fituar, unë them që duhet të jemi parimore këto dhe s'duhet të ketë kalkulime. Sepse në qofë se është e çuditshme. Si mund të bësh kalkulime, duke bërë një kohë zgjedhor, kalkulime se kush do të fitoj nesër. Po, si jemi një vend demokratik? Është bërë, fatikisht. Po, kështu është bërë, kështu është bërë, absolutisht. Edhe ndarje territoriale pak a shumë. Absolutisht. Në qofë se bëjmë kështu, le të hedhim një short, midis Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, pse të bëjmë zgjedhje? Pra, kemi dy forcat më dhaja, bëjmë një short midis tyre, nuk harxojmë as paratë e shqiptarëve kot. Kështu që unë ftoj Partinë Demokratike të jetë më e përgjegjshme në famënyrë dhe të jetë serioze në nismat politike që merr. Mundësit i ka, s'ka pse të mos jetë e tillë. Them që detyrohet edhe majoranca të ketë pastaj qasje të tilla, por në fund fundit, edhe nëse majoranca nuk vjen në këto qasje, është faktori ndërkombëtar këtu që do të ndikojë edhe do ta detyrojë edhe majorancën që ashtu siç kundër nuk vihet vota për shembull, po themi ne në Kosovë, shikoj Kosova në disa gjëra shumë përpara se ne. Protektorati i Perëndimit e ka bërë që të ketë një demokraci më të mirë se ne. Balli Kombëtar Demokrat ekziston edhe si forcë politike edhe në Kosovë dhe keni strukturë edhe atje domosdoshmë. Po absolutisht, garojmë në zgjedhjet lokale që janë, herë e parë që garojmë. Isha para një javë në hapjen e fushatës. Edhe ajo që më bën përshtypje mua është që ata janë me listat hapura, aty nuk perceptohet më vjedhje votës, janë drejtuar në mënyrë moralit. Për shembull, Balli Kombëtar Demokrat në zgjedhjet e fundit parlamentare kishte marrëveshje me Ramush Haradinaj,
për tre deputet dhe doli nga koalicioni për shkak të një çështje morale, sepse ai bashkëpunoi me PDK-n, pra bëri qeverisje me PDK-n dhe bëri marrëveshje 5 minuta para se sa të mbyllej momenti me PDK-n dhe Ballëkombëtar Demokrat u tërhoq për shkak të moralit që nuk duhet të bashkëpunonte me parti të majtë siç është Partia Demokratike e Kosovës. Pra, çdo thotë kjo, do thotë që atje ka filluar të operohet me moral politik. Kjo që duhet vijë edhe këtu në Shqipëri, ne nuk mund të jemi vuajmë nga mania se jemi kemi një lloj ndjesie të brendshme, një shkallë mendimi më të lartë se kosovarët, por është e gabuar për sa i përket qasjes së garës politike, edhe të së vërtetës ata kanë më të sistemuar se sa ne, më vjen të vërtetën. Pra kanë kuadrat ligjor ndërsa ne ende sa kemi. Zëvoshëm falenderoj që të kisha sot emisionin këtu shtrim. Faleminderit juve. Të nderuar të rishikues, ky ishte këndvështrim për sot. Ishim me kreun e Ballë Kombëtar Demokrat, zotin Artur Roshi. Unë le ta kem sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë natën e mirë.